logik, po bën ndryshim drastik në trupin e tij, s'do ta besoni si duket. Reperi shqiptar Big Kick arriti të pëlqejë shumë nga publiku brenda një kohe të shkurtër. Përpara disa muajve i bëri me dije se i është nënshtruar ndërhyrjes në luks. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për të humbur peshë, përmes një fotografie të publikuar së fundmi vërehet një ndryshim i dukshëm i reperit. Ai brenda 8 muajve ka humbur plot 32 kg.